Rruga është me probleme, të mënda si që shikoni. Kur bien shira, bëhet shumë e pakalushme për fëmijët, për makinat, del uji, ishin pa drita. Fiken gjithmonë drita. Po, rriti dobët, nuk e dim. Gjithmonë e kemi pas problemin e dritave. De te e proteina të punat. Bdo 3-4 ditë me të qiu, me zi të thajt, që të dalim liri. Linja se ku ka noj lidhje delikate a... Prishura i stacionit se erdhë një vit ata elektrishisha që me një 10-12 dhe në atje. Edhe thanë kjo këtu të ka jo shtilë me në gjithë një. Në zëmë në naj kiri. Kuva të ke uj, ku bënda fëmija ve në shkollë, ve në kopshë. Ta drita.